Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, edhe këtë të hënë të 7 tetorit, do të jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku kemi paralajmëruar në rrjetet sociale për gjatë fundjavës, humbjen e një 31 vjeçari në qytetin e Vlorës. Se për kë bëhet fjalë, na një materiali përgatitur nga kolegja ime Ani Lakmataj, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë për të gjetur dhe për të marrë telefonata ose ndoshta informacione të drejtë për drejta për 31 vjeçarin. Jetim, të gjithë e njohin, ai banonte në një zonë të Vlorës që quhet Romina dhe Albano, punonte tek Kali i Trojës si kamarier. Ditën e datës 2 tetor të mërkurën e kaluar nuk ka vajtur në punë. Orën 9 të mëngjesit pronari i lokalit ku punonte 31 vjeçari ka lajmëruar familjarët, ndërkohë që të gjitha mediat e kanë shpërndar foton e 31 vjeçarit, ndërkohë edhe ne në rrjetet tona sociale nuk kam mbritur ndonjë informacion i duhur, të paktën mbas datës 2 tetor, vetëm një informacion për familjarët është pikërisht data 2 tetor në mbrëmje, jo në mëngjes që nuk është paraqitur në punë në qytetin e Fierit. Të gjitha këto do t'i prekim vetëm pas pak, kush është historia jetës së 31 vjeçarit, pse u zhduk ai me datën 2 tetor, ku mund të jetë ditën e sotme nga ky transmetim i drejtë për drejtë, qyteti të Vlorës por dhe të gjithë qytetarëve që na ndjekin në transmetim live në televizionin News 24, mos harroni dhe në radio News 24. Ndjeki materialin fillimisht dhe rikthehemi në studio. Një rast urgjent për ndihmë ka mbritur në redaksinë e emisionit me zemër të hapur, ku një djalë nga Vlora i quajtur Dhimo, 32 vjeç, ka humbur kontaktet me familjen mëngjesin e 2 tetorit. Është kushëriri i tij i parë i cili ka ngritur alarmin për zhdukjen e të riut. Ai shprehet se Dhimo punonte kamarier te Kali i Trojës në Vlorë. Ai nuk ishte një njeri problematik, ishte punëtor dhe i qetë, shumë i sjellshëm. Kushëriri kërkon ndihmë dhe apelon se kushdo që ka një njoftim apo është diku, të njoftoj familjen, ndiqni rrëfimin. Pra, kush e ka parë 31 vjeçarin, ai është Dimitraq Dhimaj, njihet si jetimi në Vlorë, punonte tek Kali i Trojës si kamarier, ndërkohë që banonte tek zona që quhet Albano dhe Romina. Prej datës 2 tetor në mëngjes, nuk ka vajtur në punë, pronari i punës ka lajmëruar familjarët, ai kishte vetëm një motor, e ka aktualisht, por djali i tezës është me mua në studio, në rrjetet tona sociale dhe jo vetëm, në të gjitha portalet të shpërndar fotoja e 31 vjeçarit, nuk kam mbritur asnjë informacion, çfarë dyshojnë familjarët. Me mua në studio është Ergys Katia, i përshëndetje Ergys, mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Përballteja, avokati Eduard Mullaraj, përshëndetje avokat, mirë se erdhe. Në krahun e avokatit Eksena Qirici, psikologja jon, përshëndetje Eksen, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Atëherë, Ergys, do të flasim pak për datën 2 tetor, ditë e mërkurë, ora 9 e mëngjesit. Pronari ku punonte kamarier Dimitraqi ka lajmëruar kë motrën? Po, të motrën e vet e ka lajmëruar në telefon, i ka thënë që nuk është paraqit sepse me pronarin kishte marrëdhënie të shkëlqyer, kishte gati 10 vjet që punonte atë punë. Edhe nuk është se ka pas në një konflikt në gjë, ka kalu shumë mirë. Edhe që nga data 2 tetor në mëngjes, nuk kemi as një lloj informacioni. Kush është personi i fundit që ka folur me Dimitraqin? Ose Dhimon si quhet ndryshe? Nuk e di. Me datën 1, për shembull, mund të ketë folur e motra? Se kemi ftuar dhe të motrën, po është pak skeptike për të hyrë në këtë transmetim të sotëm. Prandaj informacionet do t'i marrim nga ju. Nuk ka folur. Nuk ka folur, as me të motrën, me datën 1. Me në datë një kam një informacion unë që ka qenë shumë i mbërzitur. Po? Kushta ka dhënë këtë informacion? Ma ka dhënë këtu në rrjetet sociale. Po? Ka qenë i mbërzitur, po për çfarë arsye nuk e di. Po ku është parë në rrjetet sociale që ka qenë i mbërzitur? Para shtëpisë. Para shtëpisë të tij. Një gjiton i vet e ka parë para shtëpisë duke ngrënë një sufllaqe dhe tha e pash që ishte shumë i mbërzitur. Pra në zonën e Albano dhe Rominës për gjithë ata që na ndjekin. Albano Rominës mbrapa shkollës 24 maj në Vlorë. Pra, të gjithë vlonjatët që po na ndjekin drejt për së drejti, mund të na thonë që me datën 1, paktën 1 fqinë ka deklaruar që është pari mërzitur. Po, sa mund ki, sa ishte ora, mund këtë qenë ora? Po, rreth darkës. Rreth darkës, pra, kishte mbaruar punën, po, para se të shkonte në shtëpi, ka qenë duke ngrënë një sufllaqe, por i mërzitur. Po. Ka folur fqinji me Dhimon? Jo, mëse për ditë e shikonin atë, nuk di më shumë, tha, kaq më tha, kaq. Kush ishte rrethi i tij shoqëror?
Unë kam 13 vjetë që jetoj Tiranë, po ai nuk e ditë në base këto kohët e fundit se më para bënte punë shtëpi. Rrinte më shumë aty ke puna. Po. Tani këto kohët e fundit nuk e di. Nuk e di, pra ja. nuk janë një në shoqërinë. Ja, sa i lidhur ka qenë me motrën, sepse unë e di që janë dy fëmijë e tim rritur nga nëna juaj. Ka i lidhur ka qenë goxha sepse vetëm njëri tjetrin ka, më thon. Flisnin çdo ditë çfarë thot motra? Çdo ditë nuk e di un, po që flisnin. Flisnin. Vën te kjo se kjo rrin Tiranë dhe motra vën te takonte e bënte. Po që e ke pyetur kushurirën kush ka qenë momenti i fundit që kanë folur bashkë, ka parë në një shqetësim tek i vllai? Jo, s'ka parë asë një shqetësim. Asa jo, nuk ka parë. Jo. Ti vetë personalisht, si dialitezës, kur ke folur për ertë fundit? Una kam folur parë një 10 ditësh. Kemi shkëmbyer shumë mesazhe si je, si kalon, kaq. Nuk më ka thënë asnjë. Çfarë të thonë ato mesazhe? As edhe një gjë. Thjesht kemi shkëmbyer mesazhe kështu, nuk. Me datën 2 në orën 9 të mëngjesit, ditë mërkurë, pronari ku punonte, pra tek Kali i Trojës, zona për gjithë vlonjatët që na ndjekin në këtë transmetim, ka telefonuar motrën. Po. I ka thënë që nuk është paraqitur. E keni pyetur më gjatë pronarin e punës? Një ditë më parë, a përputhen informacionet e fqinjit me ato të pronarit? Kur është larguar nga puna? Në mëngjes, përputhen, sepse në mëngjes nuk është paraqitur në punë. Me datë një flasë, jo, që është larguar. Ka qenë punë. Po, që është larguar nga puna, si është larguar? Në që formë? I mërzitur, i shqetësuar, çfarë ore? Jo, nuk ka shfaqur asë një mërzitje të puna. Ai e ka shfaqur më mbrapa mërzinë, si pas informacioneve këtu, po. Në datën 2 pastaj ka humbur çdo kontakt. Pronari na ka jetuar direkt. Në datën 1 çfarë është larguar nga puna? Rreth orës 21 në ato orë lë punën. Po, dhe fqinje ka parë rreth orës? Po, s'ma tha me orë me detaj, ai më tha thjesht e pash aty tha në lagje ndark tha, po ante një suflaqje dhe më duk shumë i mbërzitur. Vetëm kaq. Ka ndodhur ndonjëherë që Dimitraqi të jetë larguar edhe herë të tjera? Absolutisht asnjëherë. Hera parë. Asnjëherë, ja. Shiko, ju keni ditë që keni denoncuar në rrjetet sociale, po, ashtu si mbriti lajmi edhe tek redaksia dhe kemi folur bashkë. Ne nuk na ka mbritur e çuditshme asnjë informacion për gjatë fundjavës. Ju vet, çfarë informacionesh ju kanë mbritur? Vetëm një informacion që e kam parë datën 2 në mbasdite në fjer, i veshur me zeza, me një masut, i bërë pis pak nuk e di te tuta dhe te bluza. E që e kishë parë një njeri që është e sigur që e njef, po, se e kemi rrethin ton familjar, edhe nuk është se i kishë folur, thjesht e kishë parë. Po nuk i kishë të bërë përshtypje që çfarë do dhimo në atë orë në fije? Nuk i kishë vënë dhe shumë re se ishte data 2 në darkë, nuk është se ne kishim bërë të madhe, a kupton. Pra, personi që e ka parë, e ka njohur më parë. Po, e ka njohur. Dhe bëj fjalë për dhimon. Po, e sigurt. Është parë në 5:30 ke ura, te ura në fjerë, duke ikur për në qetuja. E kuptoj, në atë zonë është parë. Në atë zonë. Me datën 2 në mbrëmje. Në 2 në orën 5:30 mbas dite. 17:30. 17:30. Basi ishte zhdukur dhe nuk ishte shkuar. Basi në ishte zhdukur dhe nuk ishte shkuar në punë. Po. Pra, ky informacion që vjen nga një njeri shumë i saktë dhe ju e besoni. Po, ky është informacioni sigurt. Thotë që ishte veshur me zeza, mbante kapele syze. Ishte veshur me zeza me masut, si mund ta shkosh edhe në foto, ka i masut që se e shkur. Edhe ishte bërë edhe pak pisë. Ishte bërë edhe pak pisë? Po. Në pra e kishte bërë re edhe pse kishte qenë errësirë. Po. Po për t'i folur nuk e kishte folur? Nuk e kishte folur. Si kishte qenë gjendja përveç pjesës së pastërtisë që ishte bërë pak pisë? Gjendja? Duke ishi mërzitur. Vetëm kaq? Po, vetëm kaq. Nuk na tha asgjë tjetër. Ju si familjar, duke qenë se keni kaq ditë, e keni bërë denoncimin në polici? E kemi bërë denoncimin policit Vlorës, e kemi bërë edhe në Kosovë. Po në Kosovë pse? Po se informacione vini që mund të kemë parë dhe në Kosovë. Pra informacione pas kanë ardhur, sa do të pakta që mund tjetë? Shumë pakta, një që në umbe dhe vinë 1000 informacione, për këtë mund të kenë ardhur në 6 ditë kërkim, 3 informacione. 3 informacione, pra fjeri, pak orë për para se të umbiste, që ishte parë i mërzitur me datën 1, që sështë në fakt ndonjë informacioni sigurt, po tjetër për Kosovën, pse në Kosovë?
Në rrjete sociale më tha njeri që është parë Kosovë, po nuk janë informacionet besushme. A kishtë arsye për të shkuar në Kosovë? Kishtë arsye? Jo, se di. Mirë, ju si djali tezës dhe motra keni vajtur dhe në banesë, qëfar keni gjetur në banesë? Në banesë kemi gjetë pashaportën e vetë atje, ka qënë asë gjetë tjetër. Portofolin? Nuk... Karta jo. Identitetit? Kartën e identitetit i ka marrë me vetë ato. Telefoni? Po, me vetë. Me vetë? Gjithçka i ka marrë me vete. Përveç pashaportës për të thuar jashtë. Pashaportën e ka lënë në shtëpi. Çfarë do të thotë që ndoshta informacioni ju ka ardhur nga Kosova mund të jetë i saktë, sepse lëvizet edhe me kartë identiteti. Po mbase, nuk e di. Po u më vjen çudi që vajti që datën 2, data 7 sot, që nuk ka ndonjë informacion të saktë sepse ai bie dhe shumë në sy se është shumë i shkurtër. Është nanist. Është nanist, po. Po? Edhe bje shumë në sy, do me thënë do të shkonte një njeri se aji në 7 ditë do haj, do pi, do flëj. Pra, gjatësia ti bje në sy për shkak të nanizmit? Bje, se është nanist. Po? Plus që do vetët marë në një gjë për në grënë, në një gjë për të pirë, në një hotel, a ku ta di unë, do të shkonte një njeri se zbënë. Karakteristik tjetër përveç 7-it të shkurtër, qëfar ka? Është pa flokë më në Mosgaboj? Po, është pa qerosë, më banë syzë në njerë. Ndo njëherë? Po, jo, nuk i banë gjithmonë. Kapele, jo, se më banë. Nuk e më banë? Ja. Personi që e ka njërë në fjerë, qëfar tha? Kishte kapele, kishte syzë? Vetëm masutën, kishte masutën edhe i veshu me dzeza. Dhe i veshu me dzeza, vetëm kaqë? Po. Ky ishte informacioni, pa kapele dhe pa syzë? Pa kapele, pa syzë. Se ka një lloj transformimi, duke bërë krahasimin edhe të fotove në fakt të Dhimos, kur Dhimo është pa kapele dhe pa syze, duket si një tjetër person, dhe ndryshon pamja e ti kur vë kapelen edhe syzen. Duhet ta theksojmë këtë gjë, por gjithë ata që po e ndjekin mund ta shohin në disa versione. Të kuptoj, po... Nuk e di, po them që ishte pa kapele dhe pa syze, po unë them se nuk ka nevojë të shikojnë të kapelet e të zyzët, a i dalon të trupit direkt, është në anisë shumë. është shumë? Po, është shumë i shkurëtër, edhe dalon të trupit direkt. Pra, nuk ka nevoj të ashkosh në afektyrë. Kushe ka parë Dhimitraj që Dhimon, 31 vjeqë, që lutem regjia foton, vazhdimisht në ekran një numër telefoni, që çdo informacion të vi në kohë reale, ky është pra personi i humbur me datën 2 tetor, nuk është paraqitur në punë, Tekali i Trojës ka punuar në fakt kamarier, pronari i punës ka telefonuar, ka jetuar tek Albano dhe Romina në zonën e Vlorës, është shtatë shkurtër, pa flok, përdor her pasere kapele, syze, dhe ndërko është i veshur me të zeza. Çdo informacion që mund të vijë në kohë reale në këtë transmitim të drejt për drejt, të gjitha ta mund të kontaktojnë me policinë, mund t'i bëjnë një foto, mund t'na i dërgojnë me njëherë në transmetimin e sotëm, pasi po flasim për 31 vjeçarin. Kur rezulton numri ti telefonit i fikur? Pronari e kishe telefonuar me datën 2? E kishe telefonuar, po. Pronari e kishe telefonuar dhe nuk ja kishe atë. E ka fikë që në datën 2 mëngjesë dhe nuk e ka ndezur më kur. Ju jenë të sigur që ka mbyllur në datën 2 në mëngjesë? Po, e kanë marrë në mëgjes, edhe motra vetë, edhe pronari, edhe kunati, gjithë e kanë marrë edhe nuk... Pra, nga ju si familjar nuk dihet kush ka qenë telefonata e fundit, që a i ka bërë dhe me kë? Nuk e dim, nuk e dim e ka bërë telefonat në fundit, po dim që në momenti që ka humbur, në datën 2 në mëgjes, nuk e ka hapë ma telefon. Përveç se është nanizëm, me nanizëm. Është trup shkurtër dhe të gjithë është një karakteristikë e dukshme, thoni ju. Po, po. Kishte probleme të tjera, ndoshta shëndeti mendor? Jo, jo, absolutisht. Ai punon dhe kamarier, qa shëndeti mendor? Jo, them emocionalisht, i stresuar kohët e fundit, i mërzitur ndoshta? Ai emocionalisht, po. Ai ka, është 31 vjeç, vajti 20 vjet jetim, qa emocionalisht, kur si ka prietuar atere, ai ka 20 vjet që jeton vetëm. 20 vite? Po, paga shumë. Pa në nënajsh ka 20 vjetë, pa babajnë ka një 10-12 vjetë. 10-12 vjetë? Po. Është rritur i vetëm, thoni ju? A është rritur i vetëm, vetëm amaja ime që e ka ndimuar, me thënë, edhe është rritur vetëm, krejt vetëm. Pra, për shdo problem që kishin, a ishte i kalitur dhe ishte mësuar? Ishte i kalitur. Ishte i kalitur. Normale që ishte i kalitur, tjetosh
20 vjet gati pa nënën normale që i ka lënë. Nëna ka lënë 9 vjeç. Dikut e 10 vjeç. Dikut ke 10 vjeç, ndërsa motra e ti ka qenë pothuajse motra 1 vjeç. 1 vjeça. Ato ku kanë jetuar? Kanë jetuar me babain? Jo, motrën e ka mbajt mamaja ime që të vogël. Pra, motrën, kushërinën tuaj është rritur me ju. Po, po. Ndërsa Dimitraqi ku është rritur? Te shtëpia vet. Me babain. Me babain, po. Dhe mbas disa viteve i vdes edhe babai. Po. Si ka qenë jeta e Dimitraqit? Ndoshta duke ja përmendur dhe mund të na ndjeki, ndoshta mund ta bëjmë të reflektojë dhe të kthehet. E vështirë ka qenë, e vështirë ka qenë. Normale e vështirë ka qenë, është ndjerë edhe i bullizuar. Po. Se ka qenë anisht. Edhe e ka ndjerë bullizimin? E ka ndjerë. Normale që e ka ndjerë. Por nuk është se për këtë arsye mund të jetë zhdukur. Ja, ka shprehur Ergys që në Vlorë? Ja, ja. E kanë bullizuar gjatë gjithkohës? Nuk na i ka shprehur. A i ka punuar që 20 vjeç ka filluar punën edhe a ka dalë vetë. Po, në të njëjtin vend pune, ku punon të kalitrojës? Me atë pronarin ka kaluar shkëlqyer, ka 10 vjetë, atë se besoj të ketë asë një loj konflikti. Ka 10 vjetë që punon të njëjti vënd. Tek i njëjti vend. Po. Pra, ai ishte i njohur të paktën edhe për klientët, edhe për stafin dhe për pronarët. Ishte i njohur, djali i mirë thonë gjithë. Ishte i njohur. Ti ishe vetë ditën e premte, se kemi folur bashkë në qytetin e Vlorës. Arritë të merrje ndonjë dëshmi? Asnjë gjë, vajta. Në terren. Vajta, jo, në terren. Po, mund të jetë ndonjë telefonat, të lutem? Jo. Është e rëndësishme telefonata jo, që mund ta hapim? Jo. Okej, në transmetim live. Do të më duhet të lidhem në këto momente, ndoshta, po e provoj dhe unë, numrin e Dimitraqit. Provoje. Ta shikojmë në transmitim live, në qofë se do ketë mundësi. Numri më da po, që tjërë, mund të ketë fikur telefonin. Ja, më do me thënë, kështu ju dele dhe ju. Po, po. Avokat, mund të kemë një mendim të ndin në paraprak, pastaj edhe të psikologës, ndoshta kështu vinë edhe informacionet, ndërkohë që regjia jep dy pamjet se si mund të jetë Dimitraqi me kapele dhe me syze, por njëkohësisht si mund të jetë Dimitraqi pa i përdorur pra elementët e veshjes së tij, si syzet apo edhe kapelen. Ergys, një informacion, të lutem, syzet për çfarë i mbante? Për mod, për apo kishe probleme? Nuk shikonte mirë na që rrinte rrjetet sociale, nuk i mbante për parë më mirë. Në rrjetet sociale keni kontaktuar, keni mundur? Në rrjetet sociale na dilte aktive edhe do me thënë... Edhe në këto momente? Jo, në këto momente jo, po... Deri kur ka qenë aktiv në rrjetet sociale? Dilte këshu me sekonda, nuk dilte... Rrinte 3 minuta edhe ikte prapë. Po kjo është një gjë e mirë, në qofë se në rrjetet sociale rrinte 2-3 sekonda dhe zhdukej, të paktën mund të aprovojmë edhe ne si redaksi. Tani ja kemi marrë në Instagramin, po? Ja kemi këshu, ja ka marrë vllai im Gjermani, po? Edhe ka parë Instagramin nga brënda, nuk është se ka në një gjë. Instagramin nga brënda nuk ka absolutisht asgjë? Jo, absolutisht. Okay. Për ertë fundit që kemi parë para 3 ditës që ishte këshu aktiv, i shkruaj të una, i ka shkruajt dhe motra. Po? Ja, ku i ka shkruajt. I ka par? I ka par, ja, ku i thot motra, ave të keshën motra, më thuaj të ndimoj unë, hape motrës, se jam spital. Jam keshë, po. Edhe nuk i ka shkruajt dhe fare. Êshtë një truk që ju keni përdurur me motrën, jam spital, jam keshë, jam... Po i ka shkruajt dhe motra vetë. Po, a i ishe mesajet dhe nuk përgjigjet. Avokat? Që është e çuditshme, sepse vetëm atë ka. Shiko, unë do të thosha që me jetën e vështirë që ka bërë, e ka kalitur jeta e vështirë, për të përballuar dhe situata të cilat ndoftaj nuk i ka menduar në një. Po? Grupet që punojnë në Vlorë dhe që lëvizin, i rekrutojnë. Këta njerës... Ti thua grupet kriminale mund të kemë bërë një rekrutim të mundshëm të 31 vjeçarit. Pa tjetër, sepse vetë kushtet e këtit familjare, nevoja ndofta dhe ekonomike për më shumë, dhe mundësit e atyre që ta përdori të si një mash, për të kaluar diçka ose për të shërbyer për një moment, e ka detyruar këtë që të shkoj në fjerë, nga fjeri pasaj atje ku thotë qunitezës ke qëtë uja do thotë që ka dalë nga fjeri,
Sa aty janë fugonat dhe përtikur. Dhe këto vetëm të drejtën për ta gjurmuar të ka vetëm policia kriminale. Me qënë se aji është aktiv dhe telefoni ti funksionon. Rrjetet sociale, telefoni ju se po e provoju. Nuk ka rëndësi çdo lloj sinjali, impulsi atit, kalon në përmjet antenave. Po. Në përmjet kompanisë. Dhe kompania e përcakton me njërë se ku është ai. Pra, mjafton dëshira dhe vullneti policisë për të kontaktuar? Policia po të donde e kishte zbuluar për 24 orë, e kishte gjetur dhe e kishte kapur. Në përmjet tabulateve telefonike, në përmjet sinjaleve, vetëm në përmjet sinjali telefonik, policia po të donde për të bërë punën e vetë. Në mënyrë rigoroze e kishte gjetur. Dhe e kishte qetësuar familjen e ti. Por, neglizhenca e tyre, ka sjell që sot me datë 7-neve të diskutojmë që është gjallë apo është vdekur. Qartë. Dua të ndaloj pak ke Ergys. Ergys, informacioni që mbriti në Kosovë, për çfarë mbriti dhe si mbriti? Që të bëjmë një lidhje midis Fierit edhe Kosovës? Thjesht thonë që e kam parë në Kosovë, po? Kaq, asnjë gjë tjetër. Ku, në çfarë vendi në Kosovë? Në Prishtinë. Në Prishtinë? Po, në Prishtinë. I vetëm, karakteristikat, është person që e njeh, që nuk e njeh? Jo, thjesht në rrjetet sociale më ka shkruar ai. Nga rrjetet sociale, ky person nuk e njinte, apo jo, e njinte? Thjesht e pa në fotot e mua dhe tha që më duket se e kam parë, tha nuk jam shumë i sigurt, po më duket se e kam parë. E lidh gjë me Kosovën? Jo, absolutisht, jo. Se marrja e sendeve personale, si karta identitetit, portofoli, telefonit celular, pa marrë se rezultat. Unë nuk kemi njerëz, ne nuk kemi në Kosovë. Nuk e lidh gjë me atë. Do doja të dija, ju vetë si familjar, çfarë mendoni? Po, çfarë mund të ketë ndodhur? Nuk e di, unë jam dakord me avokatin me këto grupe se ata nuk, ai është nanist në radhë parë dhe do binte në sy, thua ti. S'kan për çfarë shfryzojnë. Po. E dyta, a i ka 20 vjetë që është në Vlore dhe do t'a kishin marrë dhe më para për atë punë. Po, mendoj më të keqen ku di una, po presin të dali. Kur thua më të keqen, mendon që qëfarë? Po, qëfarë mund t'i ketë ndodhur? Mund t'ketë ndruar jetë, mund t'a ketë shtypë në i makinë. Mund këtë ndruruar jetë si pasoj një aksidenti, apo vetë aji ka marrë në një inisiativ për vetën, pra ndaj të pyeta për gjëndjen emocionale. Jo, atë se besoj kur. Nuk e di qatë mendoj. Shiko, duke që në qytetin e Vlorës. Kam një informacion, nuk e di qatë mendoj. Jam edhe unë shumë keqë. Ta ardhura që merte nga puna që bënde, ishin të mjaftueshme për jetën e ti, e mira s'ka fund, po të paktën ka shprehur në një shqetësim. Vetëm shpinë ka pas vetën ai. Shpinë ka pas vetën, vetëm ushqimet kishte drita, se shpinë ka vetën. Me thënë, ja ka lënë babaj dhe mama. Jo, mund të ketë marrë borxh diku, i ka marrë diku shumë borxh. Nuk e di. Nuk e di. Pra, edhe implikimin me grupet kriminale e mashtron të njëri dot lehtësisht Dimitraqin se ti e një. Nuk e mashtron dhe do të thjesht. Që ti jetë në Kosovë, do është ta për lypje? Po jo, absolutisht, jo, s'ka shansë. Kishe shprehur ndo një dëshirë, ndo një njohje të re që ka pasur, jo vetëm nga ana shoqërore, me ndo një vajzë, me ndo në basë zbërtimit që i keni bërë edhe Instagram? Jo, asë një gjë. Qëfar biseda është ka pas në Instagram? Që mund t'ju bëj përshtypje, mund t'a ndajnë sot? Po nuk na bënd asë një bisedë përshtypje, s'kishtë asë një gjë që... Me këfliste në Instagram? Kush ishin persona? Me shok, me këshu, nuk fliste. Me shok. Jo, nuk fliste. I keni pyetur shokët? I kemi pyetur që gjithë. Nuk kanë asnjë informacion dhe ata që ndatën. Kush e ka parë për herë të fundit nga shokët? Kush ka folur për herë të fundit? Për herë të fundit është parë në 1 tetor në darkë. Nga shokët e ti? Po, nga shokët e ti. Nga shokët e lagjes në 1 tetor në darkë. Okej, mirë, kalujem në një hapësirë të shkurtë të publicitare dhe rikthejmë me njerë në studio. Në basë hapësirës publicitare të parë, jemi në pjesën e dytë të këtij emisioni, edhe njërë nga regjia të shfaqim fotot e Dimitraq Dhimaj, i cili me datën 2 tetor, ditën e mërkurë, javën e kaluar, rrethorës 9 mëngjesit nuk është paraqitur në punë si çdo ditë, punonte te kali i Trojës si kamarier, jetonte në zonën që njihet në Vlorë si Albano dhe Romina,
vuante nga nanizmi, ishte shtatë shkurtër, pa flokë, si që shikoni, i veshur me të zeza, nuk është paraqitur në punë, një person e ka parë duke e njohur, pra pikërisht 31 vjeçarin Dimitraq Dhimaj, thirrje i shkurtë Dhimo, në orët e vona, rreth orës 17:30 minuta, në qytetin e Fierit të datës 2. Të datës 2, një datë që nuk është paraqitur në punë. Ama me datën 1 tetor ai ka qenë në punë apo jo? Po po, ka qenë. Është paguar nga pronari i punës? Patjetër, nuk kishte asnjë lloj kimi. Asnjë lloj problemi. Jo, jo, s'kishte asnjë lloj problemi. Por ndërkohë ka marrë edhe lekët e xhiros, më them vetë? Po, duket se 370.000 lekë vjet. 370. Pyetja e fundit që unë kam bërë përpara se dilim në transmetim. Kishte lek borx dikujt? Nuk e di, nuk e di. Në dijenin tuaj? Jo, unë nuk jam. Po xhiron pse kishte marrë? Me dijeni apo pa dijenin e pronarit? Po gjithmonë e mbyllte në darkë ai edhe dorëzonte mëngjes. Ai e mbyllte në darkë lokalin dhe dorëzonte mëngjes. Qartë. Xhiron. Që kur është duk, pastaj ku diun. Pra ka marrë xhiron sepse e merrte po, po, si zakonisht. Jo, nuk është se e ka marrë me qëllim, ashtu e merrte dhe dorëzonte mëngjes. Gjithmonë e dorëzonte në mëngjes. Ndërkohë që ishte paguar, po, se po, duket edhe pak data 1, 2. Nuk kishte asnjë lloj konflikte. Shoqëria e tij, ato pak persona që se ai nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 9 darkës, shoku më i ngushtë ishte pronari. Me pronarin, me ata çunat atje, klientët, pronari, nuk është se kishte ndaj shoqëri, nuk e di, mbase ka filluar këto kohët e fundit. Po unë di që vetëm ata rrinte, nuk shoqërohesh me tjerë. Mirë, ja do shikojmë se mos lidhemi drejt për së drejti me pronarin, të na thotë detajet e fundit në fakt të datës 1, si ka qenë takimi i fundit me 31 vjeçarin. Lidhemi drejt për së drejti, përshëndetje zotri. Po mirë, çfarë bën si ja? Faleminderit. Ju kërkojmë ndjesje, ju shqetësojmë, po jemi në kërkim të 31 vjeçarit të Dimitraqit. Po. Ju jeni personi që kur e keni takuar zotri se ishit edhe pronari i punës? Unë me personin jam takuar një ditë përpara. Po. Një ditë përpara. Një ditë me datën 1 tetor, të martën. Po, të nesme në mëngjes. Po. I kam bërë telefon, e kish mbyllur, se aty rrinte telefoni jon, na ndihmonte ne si kamarier aty. Po. Se ish djali mirë, fukara, ushqej, shumë i mirë, kështu. I bëj zile se atë, i bëj mesazh. Po? Do dalësh këtej se mua m'ka vdek vjera, se m'kish vdek vjera. Më shkëzen me mesaj për gjigje. Ola, i këtë pa me rakë se po vija më rrugës. Pra, me datën 2, keni shkëmbyrë mesajë? Po, mesajë. në ora 8:26 minuta m'ka këthyrë mesajë. Po? Që po vija më rrugës, po i këtë pa me rakë. Qartë. Dhe, mas ti momenti, shkoj lartë unë të vjera, dalë zbres poshtë në dhjetë e gjusëm se në një kishë varimin. Po? Shikoj së më kishë akë. Po? S'kishë dalë. Bëj telefon bëllu. Ua, kontaktoj pasaj me kunatin në të modërë. Po? Ore që bëhë? Ore po? Nuk e dim. Ua, do lajmë në e polici dhe shpia qash. Por ajnë më gjesë i thash, ne i bëm këto gjera i thash, të apen të abulatet, shikoj, këto janë të sak të fare, të sigur të janë. Më falë. Qatë moment da ishë në i kapa të telefoni, po janë këmbjë e lafe parë në Gjirokastër, parë në Fje. Kush i thotë këto informacione? Jo, në këta njërzit e tim i kam dhënë. Po, edhe në Gjirokastër se Fjerin e dim? Njërzit e tim i kam dhënë. Nda që këtej nga motra, po? Nda që nga motra, kam folë pak dhe me vlanë e zotë një si ka aty më bërëm. Po, me djalin e tizës, po. Miku jonë. Edhe thonë që jo e ka ndërruar atë telefoni, ka marrë një ateta, jo, ka iku në durës. Zotri, ju e njini prej 10 vitesh, Dhimon, apo jo? Ndalojmë pak me datën një. Ju e keni paguar, por ai ka marrë edhe gjiron e ditës. Jo, gjiro s'ka marrë, jo. Nuk ka marrë gjiro të ditës. Jo, s'ka pat lek me vete, Dhimon. Kur është paguar nga ana juaj për ertë fundit? Jo, s'ka marrë gjiro, jo. Po? Jo. Nuk e ka marrë gjiron e ditës. Si? Gjiron e lokalit, ku punonte? A i mbyllte? Kush e mbyllte lokalin? Jo, gjiro arri aty, nuk e merë njëri, jo, arri aty me gotë. Mirë, kush e mbylli fundit biznesin? Lokalin unë e mbylla, i kun shpijaj. Po, e pa të shqetsuar, kush ishin fjalët që shkëmbyet? Qiko,
si të them dhe unë pak ish përqendrorisht, ai pa ish më shpreu gjë mua. A mund të më ndjekësh vetëm në përmjet telefonit se zëri im vjen pak minuta me vonesë? Në qëtë e me lek me gjera, s'ma amëndi. Nuk të amëndja. Atërë, më thoni pak, qëfar mund të këtë ndodhur me dhimën? Ka 10 vite që i njini. Për mua është të rëmbur. Është të rëmbur për qëfar? Është të rëmbur për arsye sepse këta të shpisë të verifikojnë se a i kishë marë sa kredi gjithë gjojon, se i vajti policia në shpi, gjithë i pasaportë, në disa kredi në 2022-shin deri sot, mos në është më shqyër është të rëmbo. E qartë, kjo nuk jetë arsyeja. Kjo, shiko, kjo është pjesë e merakut me amali. Pas në dajnë qëse i ka ndodhë gjithë Rimos, në qëse ka përna një, se me Rimos kishë kusht të mere dhe për që të mere jo zotë, të ta themonë. Ishte si simbol në Vlorë, ashtu i shkodër i sjellë shumë i mirë. Po këto kredi, e dini për çfarë mund të ketë përdorur, pse mund të ketë marrë? Se dite, më tha motra që i gjithën të shpia disa kreditën dhe pasaportën mbi tavolinë. E qartë. Nuk është shprehur, të paktën me ju që rrinte gjithë ditën. Shpia e ti ishit ju. Nuk ishte shprehur. Jo, vetëm kështu kishte një gjë, ishte tip i mbyllur. Ishte tip i mbyllur. Po, vetëm ishte tip i mbyllur, nuk... Qartë, po jo, nuk kape jasë me motër në gjithë, shikoj e të i flisja në një, po foli motër, pëse, e ishë. E qartë. Po ishë. Unë të falenderoj sepse në dha disa detaje dhe informacione shumë të rëndësishme, të kërkojnë ndjesë dhe utri, po ishte domosdoshme. Jo, një kosisht, unë kam marrë kontakt edhe këtejna policia, qa kam dhënë, dhe vazhdojmë javit. Qartë, mirë, të falenderoj, zotri, falenderit. Po ja, falenderit dhe jo e. Kishim pra personin e fundit që ka kontaktuar me kushuririn tuaj, në shpinë e ti është parë pasaporta, por edhe disa fletushka kredie që mësa duket, ndoshta nuk e kishe shkryer që nga 2022-shi, thot zotria në fjalë, gjiro nuk e pas ka marë, nuk e di ku doli shuma 370.000? Nuk e di, shumë thanë muaj që e ka marë, për në basë edhe se ka marë, po? Nuk e di. Di që kjo zotria është interesuar që ditë në parë që ka unë dhimbo, e ka marë motrën dhe telefon, kunatin, pastaj kanë marë dhe policinë që ka vajtë kanë parë të shpia. Ergysh, mund t'je trëmbur për shkak të kredive se pas ka vajtur dhe policia në shpi, dhe më thëmë për mbarimi e pas ka njëftuar. Po të trëmbet për shkak të kredira, ku do vej, s'ken nga dvesh. E qartë. Po s'ken nga dvesh, sa i për shkak kredira vë sa doj që trëmben ato për mbarimit me shpin, ata kanë shpin. Si a i si e motra kanë shpin që u kanë betë. Po. Për mbarimit, s'ma hamëndja t'i e trëmbur për ato, sa do të ketë marrë. Mund ta ketë lënë shtëpin si garancin në ndonjë bank? Dhe përse mund t'i ketë përdojnë këtë ardhëra? Nuk e besoj sepse shpia është në emër të gjyshrëve. E qartë. Pastaj e kam bajt babaj, pastaj kjus, ma amën dja ta lë, vetëm po e kam... Qiko, këtu parat, këtë kredi e ka përdorur për vetën e ti me ndonë, apo e kam përdorur të tjerët? Ma maja i me thot që mund ta kënë shfryzuar në marjen e lekve, na që është nanist edhe e kanë shfryzuar, ja kanë marrë lekat. E qartë. Se kushurira i me, sa po më bëri mesaj, thot që ka marrë edhe 6 milion lek tjera në datën 9 shtator të kredo.pikal. 9 shtator, të kredo.pikal. Pra, duke si një ike planifikuar, ike a e Dhimos, ha? E me ndonë kështu? Po ku i linte gjithë të para, për qëfar i donëte? Nuk e di, nuk jam i qartë fare, unë thash, unë jetoj e Tiranë, unë nuk jam i qartë. Po pista e Gjirokastës? Po vinë, po këshu janë pista të një rjetë social në Instagram, që shkruanin, e kam parë Gjirokastër, e kam parë të kam parë atje kotë. E qartë, avokat, do me thëmë bje poshtë shfrytëzimin ndoshta nga grupet kriminale, por edhe nga personat të cilët në emër cilve a i mund të ketë marrë kredi. Qëfar me ndonë dhe si mund të zbardhet? Mund të ambash telefonin afer dhe qdo informacion në e ka ndonë dhe neve. Nëse a i ka marrë kredi edhe kjo versioni largimit, nuk është se e zgjidhë qështje. Sepse bankat, edhe pse janë ato që janë, me ato problematika që njerësit akoma nuk përndërgjësojnë që s'duhet vend të marrin në kredit të këtila, për sëri shkojnë i marrin, por nuk është kjo problemi. Problemi është që nuk e zgjidh të gjithë thelbin e qështjes, largimi i këti, ose ikja, ose shdukja. Unë them që ka një diçka në mes, e cila që donë në këtën, pra, kjo shumë e madhe parasht, thua ti për t'i shlyer, ndoshta
tek bankat, mund të ketë marrë përsi për një punë kriminale dhe prandaj mund të jetë zhdukur. Me sa po kuptojnë në resht, apo jo? Flasim më trosh, avokat, me zemër tapur sot se na intereson jo, shëndeti i kryet të një po, vjeqarit. Problemi është jo me nën kuptime. Mos i prishim punë edhe atyre policisë kriminale në qofë se... Qartë. Dhe ata janë vënë lëvizje. Në qopë se si janë vënë lëvizje, pasaj duhet vjenë lëvizje... Ushtria e parë që 31 vjeçar i zhduket. Po, duhet vjenë lëvizje që ta gjenë me njërë se kushtë. Po, pikpyetje janë përse i përtohur të këtu shumë të mëdha parash, duke marrë kredi, 2022, por edhe me datën 9 shtator, shiko, të nuk është një, atere, e visë, po. Shuma që ka marrë nuk është një shumë e madhe për një që mund të apërdori, po. Në lëndën narkotike, ose mund tjetë transportu si lëndës narkotike. Nuk është një shumë e madhe. Kështu që unë uroj që mos jetë marrë me këto. Po? Nuk është marrë me ato. Uroj mos jetë marrë, por... Nuk është marrë, i sigurt. Ata nuk e di njëri sepse ato janë punë të fsheta. Qartë, Eksena, duket një ike me vullnet të lirë? Si me ndonë? Vullnet i lirë plotësisht? Jo, pra ashtu si që e kuptojmë. Por nga të dhënat, kuptohet që pra shpërqëndrimi ti, mërzitja e ti, tregon që e ka patur një shqetësim. Edhe fakti që ka qenë mbyllur, pra ka qenë person që nuk hape kollaj, e bën edhe më të vështirë. Qartë. Sigurisht që personat e kësaj natyre, pra ku nuk kanë familjar edhe për dore, dhe edhe kjo duhet thënë, duke marrë specifikisht edhe vendi, pra ne kemi vetuar shumë gjarë nga i vende. Po, po shohim gjithmonë më shumë që ka shumë pikpyetje, ka shumë paaftësi, ka shumë vështirësi në strukturat e policisë dhe gjithmonë më shumë po e vërtetojmë një gjë të tillë. Fakti që ka marrë para, ka marrë kredi, sigurisht nëse do të kishte marrë vetëm për vete, duket pak e çuditshme. Pra, është, ndoshta me të drejtë mund të dyshojmë në faktin që së fundi mund të përfshirë në një shoqëri e cila mund të ketë ofruar diçka tjetër, prandaj them që nuk është e qëllimshme 100%. Pa ikja e tij, largimi i tij ose trëmbja e tij. Unë them me vullneti lirë i detyruar nga kushtet dhe rrethanat në të cilën ndodhej. Po je i detyruar nuk është më vullneti lirë. Shiko, rreth orës 08:46 minuta ka folur për herë të fundit me mesazhe me pronarin. Pra, mbas 10 minutave, po thuaj se 14 minutave, ai duhet paraqitej në vendin e punës dhe i ka thënë ik pa merat. Zotria cilësoj që ishte që ishte ndodhur. Për ato që ai në mendjen e tij, pra kishte një ide, një mendim që e shqetësonte. Pra ky lloj shpërqendrimi ndodh përgjithsisht ku personat janë në një të menduar problematik dhe rinë gjithkohën me të. Dhe fakti që po atë ditë e kanë parë të mërzitur, pra të tregon që diçka e ka shqetësuar paraprakisht. Qartë. Kredia apo diçka tjetër dhe fakti që më njëherë aty dyshoj edhe unë fakt se kur i ka thënë pronari ti pa merak se do vej unë te puna edhe pastaj s'është paraqitur këtu dyshoj që po di gjë. Megjithatë është hera parë që ai largohet. Po është herë e parë. Shikoj që vazhdimisht në telefonin tënd vinë mesazhe, janë komunikime me familjarët, janë kemi ndonjë informacion? Jo, deri tani. Sepse ne jo. Deri tani jo. Nuk ka. O, ne vajtëm 7 ditë që e kemi shpërndar në përrjetë, s'ka asnjë lloj informacioni, është e çuditshme. Shumë e çuditshme. Dhe të shkon mendja për më të keqen thoni jo. Për më të keqen shkon mendja normale, ose ka ikë jashtë shtetit, o ku di gjun. Mos ket një informacion, një njerëz që ta ket parë. Në 7 ditë do ket blerë një bidon ujaj. Po. Një bidon ujë, po të gjithë kanë rrjetet sociale, të gjithë e ndjekin televizionin. Po. Një bidon ujë da ketë bler, një byrek da ketë bler. Do da ketë parë një njeri. Duke parë kamera për balë teje, çfarë do t'i thoje dhimës ti? Po dhe them, po na digjone dhe po na ndjek, dil se e ke bërë motrën me rak. Të vetmen që ke në këtë botë, se prindrit nuk i ke. Ka 7 ditë që nuk flet gjumë, mbeti vlorë Tiranë, ka lënë dhe punën, ka dhe familjen e saj. Ka shkatruar gjithçka, vetëm për ty, dil për motrën tënde. Po, qytetarve që ndoshta po e ndjekin dhe mund të kenë mundësi t'i bëjnë një foto, një video, të njoftojnë policinë, çfarë do t'i thojë qytetarve? Si duhet reagojnë qytetarët për dhimon? Po duhet reagojnë se një kafë shumë bete dhe reagojnë mira qytetar, jo me njeri, është jetë njeriu. Është jetë njeriu që ka njerëz që duan, ka njerëz që janë shqetësuar. Për çdo qytetar që shikon dhimon, edhe do me thënë e shikon rrugë,
Ju lutem kontaktoni sa më parë policinë ose misionin, këtë doni ju, vetëm të jeni informacionet sakta, mos në sorolasni kotë, sepse kemi 7 ditë që jemi shumë, shumë të shqetësuar. Ergys, falenderoj që ishe me mua në studio, ti do presësh në studion tonë në paralel, do shkëmbej mesazhe me njëri tjetrin, qoftë për ta dhënë lajmin e mirë drejt për së drejti në këtë studio që edhe i dëgjoj, në fakt në regji kanë mbritur telefonata. Atëherë, presim. Okej. E kam një telefonatë drejt për drejt për para se ta mbyllim këtë pjesë të parë të emisionit. Alo, përshëndetje. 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 Të falenderoj, zotri. E një vetë djalin aty. Po. Një kushurur i ti para një i dedite një muaje. Po. Të lutem në ndiqë vetëm në përmjet telefonit. Ule pak zërin e televizorit. Po, po, karu dhe më ka kërkuar 1 000 000 lekë. Dimitraqi. Jo, kushuriri Dimitraqi. Kushuriri Dimitraqi, si quat? Armando, Armando. Armando, kush është Armando? Se një fërkullishme. Po, në emër të Dimitraqit, kushuriri, ka kërkuar 1 000 000 lekë. Po, po, dhe te mund është ta mos ja ka marrë këti djalit, mos ja ka marrë këti djalit e vogël gjinaf këti që ka umbur dhe që ja ka kësir më dhe kështë dhe tyruar ka ikur. Zotri, si quhet Armandi? Armand kush? Që të lidhemi? Po e njëtë shumë mira e njëtë se ka pjetur të shpje ti. Armand, kush është Armand? Ergysin më thotë që nuk e një. E fokusën pak rigjia Ergysin? Ergys. Më thotë të një, Armandin e një, thotë ka fletur në shpinë të ndërë. Jo, nuk e një. Më ka kërkuar 1 000 000 lekë borgë. Po në emër të kujt i kërkoj Armandi? Në emërin e ti, po në ajo që nuk ja dham ne dhe mendoj unë tani, mos ja ka kërkuar këti djali tjetër tani. Pra, kushuriri, oke, jo, jo, një minutë, kushuriri e ti... Jo, jo, në emërin dhe Dhimos. Dhimos, që quhet Armand, ka kërkuar zotris 1 000 000 lekë borgë. Po? Zotri, mund të ulni pak zërin e televizorit? Më ndiqë vetëm në përmjet telefonit. Atër, duhet të gjejmë se kush është Armandi, pse i ka kërkuar lekët borgë dhe qëfar lidhje ka Armandi me largimin e Dimitraqi Dhimajt. Faleminderit, zotri, ndoshta mund të flasim edhe pas li numrin e telefonit në redaksi, mund të flasim, ndoshta jo në publik, gjithë shka mund të bëhet publiket, falenderoj, pra duhet të ndjekim pistën e borgjeve. Kush është Armandi, ka kërkuar zotris para borgë? Se ose një fare këta Armandin. A i su kuptua që a thotë? Pra, Armandin ka kërkuar 1 000 000 lekë borgë. Armandi, zotë, ka kërkuar 1 000 000 lekë borgë ti në emër të Dhimos. Thotë, dhe ndoshta mos Armandi ka diçka me Dimitraqin që ndoshta... Po kush është kjo Armandi, pra? Nuk e dim. Pasu të di, herë pa që të digjojë. Gjithsesi, ne i bëm thirrje edhe për qytetarët, edhe për policinë, edhe për vetë. Dhimon më duhet të kaloj në një hapësirë të detyrueshme, sepse në vendin tënd ti do vazhdosh të qëndrosh me ne, ëh. Po pas kuintave, një tjetër personazh devijojmë rrjedhën normale të emisionit, rikthehen temat, rikthehen edhe personazhet që kemi startuar këtë sezon televiziv. Ndjekim publicitetin dhe rikthehemi më njëherë.